Sekreti i lavatriqes. Ja çfarë duhet të shtoni që të mbani rrobat të duken si të reja. Është shumë e rëndësishme që të zgjidhni detergjentët e duhur për larjen e rrobave, pasi duhet që ata të mbajnë aromë të mirë dhe të jenë të buta. Si pjesë e detergjentëve, jo vetëm për aromën shumë të këndshme, por edhe për efektet e tyre pastruese, janë përdorur agrumet dhe livandoja. Nëse doni të mbani rrobat e buta dhe që të mbajnë aromë që zgjat edhe për disa ditë radhazi, vaj livandos është i duhuri. Shtoni në makinën larse 12 deri në 15 pika vaj esencial dhe shtoni disa pika vaj në një copë dhe vendosini në lavatriqe. Në këtë artikull do të lexoni recetën e një detergjenti natural që mund të përgatisni edhe vetë në shtëpi. Përbërësit: 2 lugë gjelle vaj livando, 1 lugë gjelle vaj limoni, 8 gota sodë buke, 1 lugë gjelle vaj qitro, 4 gota sapuni lëngshëm. Në një enë shtoni të gjithë vajrat esencial bashkë me sodën dhe sapunin e lëngshëm. Përzieni mirë të gjithë përbërësit derisa të kombinohen plotësisht me njëri tjetrin. Dhe për çdo larje përdorni 1/8 e gotës nga ky detergjent. Kujdes mos aplikoni vaj direkt në rroba sepse mund t'i dëmtoni ato.